Në prag të festave të 28-29 nëntorit, nxënësit e shkollës Servete Maçi në kryeqytet kanë realizuar një video të veçantë, e cila ka tërhequr vëmendjen e shumë qytetarëve. Përmes një performance artistike plot ngjyra dhe emocion, ata kanë përcjellë atmosferën festive që po ndihet gjithnjë më shumë në mbar vendin. Kryeministri Edi Rama e ka ndarë këtë video kartolinë në rrjetet sociale, duke vlerësuar kreativitetin dhe energjinë pozitive të fëmijëve të kësaj shkolle. Në sfond dëgohet kënga e pavdekshme e artistës së madhe Vaqezela, O moje bukur arbëri, e cila i jep një notë sa nostalgjike, aq edhe inspiruese interpretimit të nxënësve. Të veshur me kostume kuqezi, me flamuj në duar dhe të shoqëruar nga instrumenta muzikore, fëmijët e shkollës Servete Maçi kanë sjellë në performancë të sinqertë dhe mjaft të gëzueshme, duke shprehur krenarinë dhe simbolet kombëtare dhe historinë e vendit. Fryma festive e nëntorit është shtrirë në çdo cep të shkollave të kryeqytetit, përveç dekorimeve dhe programeve artistike. Aktivitetet e ndryshme kulturore po e pasurojnë edhe më shumë këtë periudhë. Në kuadër të programeve si art dhe zeje, nxënësit po krijojnë vizatime pikture dhe punime artizanale të frymëzuara nga motivet kombëtare, duke zhvilluar jo vetëm shpirtin artistik, por edhe ndjenjen e identitetit dhe përkatësisë. Me këto nisma, shkollat po kontribuojnë në ruajtjen dhe transmetimin e vlerave patriotike në brezat e rinj, ndërsa 113 vjetori i pavarësisë dhe 81 vjetori i çlirimit po kthehet në një moment reflektimi, krenarie dhe bashkimi për të gjithë.